Gongu ra, fushata zgjedhore u mbyll. Kjo e shtun shënon heshtjen zgjedhore, ndërsa e diela do t'jetë dita e votimit, ku qytetarët qytetarët e para të mëngjesit do drejtojnë qendrave të votimit për të shprehur vullnetin e tyre, pasi kanë dëgjuar në një muaj të plot alternativat e subjekteve politike dhe kandidatëve për deputet. Gongu i fushatës elektorale ra mes natën e 9 majit dhe kjo shtun ishte heshtje zgjedhore. 11 subjekte apo koalicione politik garojnë për të fituar shumicën e 140 ulëseve në parlament në një formulë të re zgjedhore me lista të hapura dhe të mbyllura. Çdo subjekt garon me 186 kandidat në listën e votimit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, ku 48 janë nga listat e mbyllura. Të dielën e 11 majit në të gjithë vendin mbi 3.7 milion shqiptar kanë të drejtën e votës për kuvendin e ri, ndërsa për herë të parë voton edhe diaspora me 245.935 emigrantë shqiptar të regjistruar. 116.289 janë zgjedhës me drejt vote, vetëm në territorin e Bashkisë së Vlorës, përfshi qytetin dhe njësitë administrative. Nisja e procesit të votimit bëhet të dielën më 11 maj ora 7 e mëngjesit dhe qendrat sipas orarit zyrtar do të mbyllen në orën 19. Ato do të qëndrojnë të hapura edhe për tej orarit, vetëm në rast të fluksit të votuesve në qendrën e votimit dhe mbyllen vetëm pasi të ketë ushtruar të drejtën edhe zgjedhësi i fundit që ndodhet aty. Qytetarët theksojnë se do të marrin pjesë në votime dhe se drejta votës është shumë e rëndësishme për të gjithë. Do marrë që s'marrë. Si vlerësoni zgjedhjet? Janë të rëndësishme? Ato notari duken më dalë, jo më të rirë. Por do marrë pjesë. Do merrni pjesë? Po. Zgjedhjet për ju të gjithë votim. Krijimi i shtetit. Janë të rëndësishme. Është respekt ndaj atyre që do na qeverisin. Prokuroria ka ngritur edhe një task force për hetimin e krimeve zgjedhore, ku deri më tani janë depozituar mbi 50 denoncime në të gjithë vendin, ndërkaq dhe në prokurorinë e Vlorës janë disa denoncime, të cilat kanë mbritur së fundmi. Ky grup përbëhet nga Prokuroria e Përgjithshme, SPAK dhe Komisioni Qendror i Zgjedhjeve.